السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Në një video të uajen, një komentues ka shkruar kështu, citoj, o shoku, nuk është fej ajo e cila thot të martohen e me 7 gra. Si e kështë për gjithë këti komenti? Shumë e vende, kësë është fej që të martohen e me 7 gra. Ska fej që të martohen e me 7 gra. Njëra pej... Ke ka fjallin për fejnë islam? E di, unë për ke ka qëllimin, po. Njëra pej gënjeshtave matë moja që ja atribojnë islamit dhe shpifin bi islamin është që kjo. Se islam ja lejon njëzë më mërtu me 7 gra. Kësë është e vërtet. Kur ku nuk shkon në Koran, në hadith për nga mërë së Allahu alai, vizem se muslimat i lejot më mërtu me 7 gra. Po, muslimat i lejot më mërtu me 4 gra, ama jo me 7. Poligamia në islam është e konfirmu me normalisht me regullë të vetë, Allah i madheqen, të fënë kjo ma tave e kumin në islam, martoni me gra që janë halal 1, 2 ose 3, 2, 3 ose 4, nëse keni fiks, keni me qenë drejt, atëre me 1, kjo është ma mirë. Poligamia është tem në vete, do thot edhe që na sot deshtëm na, apo nuk deshtëm, jetojmë jetë poligamike. Islami të avon me halal. Këta tjertë e jetojmë poligamin me haram. Në një emision, për emisione e matë shikume në Amerikë, dalin edhe testojnë fëmija i kujtë është me test genetik, del dhe më thonë me 13 bura, vërtetosë së është fëmija, ka pas madhani me 13 bura dhe së është fëmija i vetë. Që që poligamia jetë, dhe më thonë, me mardhonje i ti me ma shumë se një grupë, kjo është realitet i botës. Problemi ko është, sa ata nuk dojnë me marë përsi për përgjithsi, me themelu familje, më kujdesi për atë gru, edhe për fëmijët e asaj grua. Edhe pra që ka ta luftojnë poligamin, sepse është mënyrë legjitime për mashkullin me pas ma shumë se një gru, me të drejtë, pa e keshë përdojnë regullin e fesë, pa qenë qëllimi vetë në shpyrë dhe jepshit, po thjesht për të themelu ma shumë se një familje, a ata këtë jetën në jetë poligamike. Dhe këtë qeftet, shtu të më thonë, i njëti në sipët rasi me pas aferë, dhe më thonë, jashtë të martesës, e kështë e bo një gjotë tjilë. Edhe lajmet, informatat janë të këtila fatkesisht. E islami ka dy send e para, lufton kategorikisht zinan, gjdo mardhanje intime jashtë kurorës, të gjitha format e veta, ma tjenë në të qeshtë e zinas, nuk është ndalu me veç akti mardhanjes intim, por edhe afrimit e zinaja. Dhe Allah në Kur'an thot, wala të krebu zina, mos ju afroni zinas. Edhe ofron zgjidhje, zgjidhje është martesa. Martesa e re, kur t'je i ri, kur t'je i fuqishëm, nëse nuk mjafton një grua, martohesh me dytën, pa hile, pa mashtrime, do thot, pa kesh përdorim të rejteve sociale, pa kesh përdorim të nevojave të njerëzve, thjesht, publikisht e pa martesa me një grua, me dy, me tre, me katër, nëse je i drejt në ndamjen e kohës tonë dhe mundësive ekonomike tuja në këto katër familje, atër vazhdo për ndryshe, ma e një kjo është ma mirë. Por qëllimi këtë tyre rregullave është që të mbahet ndershmëria, të mos jepet mundësia e zinas, edhe të mos jepet mundësia e fëmijëve të zinas, që themi na kopila, që mos e dihet kush ka e ka bab, fëmija. E për këto arsye dhe islami edhe tjetra, edhe sot e kësaj dite, do të numri i gjinisë evrore është ma i madhë se numri i gjinisë mashkullore. Edhe në luftët shkojnë të i shtu këtë gjëra. Edhe i përnohat njërës dhe të më dhonë me përdojnë si zgjidhet e këti problemit, dhe do të numër në madhë të femëve me poligami. Po, qka do më dhonë kjo me këtë? Ajo fej që ka lejon martes me 7 gradë. Nuk e një fej, nuk e një frejgullat, nuk menon thell, nuk e shef realitetin si na jeton, e bësh me gjytë fjallet dhe ma kuzu. Nuk e ndimon asat, as problemin për të zgjidhë këtë qasje. Fatkesia e madhe është si janë bo disa akuzën dhe islamit edhe përsit e si papagaj për tjerëve. Pa i mendu mirë ato hiqë, pa i analizu thella, kanë e kuptim ato as kanë. E kjo është pi akuzave dhe gënjeshtrave të këtila që normalisht as ka ven, as ka rezonë, dhe më thonë, kjo akuzë dhe kjo dile. Po, se është e vërtet, që kjo akuzë martesa me 7 gradë edhe në për popull flitit, dhe më thonë. Po, e folin, po, diko është të baj gale, diko është të më thonë, të desh me konfirma, ma këto janë, nuk është e vërtet. Në më martesa me 4 gradë e jo, nëse je i drejt në ndamin e kohës me to, dhe ndamin e pasurit tonë me to, nëse jo, martohu me një, se mjaftohu me një, kjo është ma mirë për ty, si që thonë Allah në Koran, edhe normalisht kjo pasi ka të bënë edhe me kulturën dhe vendeve, kulturat tona nuk e durojnë jetën poligamike. Edhe
bëhet e vështirë jeta poligamike dhe nuk është e lehtë për ta ofruar si model atë. Po, për atë që ka nevojë është martesa e lejuar poligamike, por jo domethënë e detyrueshme edhe normalisht. Qëllimi i këtij kësaj është me mbrojt pizinos. Ç'kjo është qëllimi? Me mbrojt pizinos, se mbrohesh ti pizinos formativa, s'ke nevojë me përdor poligamin si zgjidhje. Se feministët ato edhe me edhe ç'kit rregull islam, të cilët e thoni se katër gra, e bëjnë skandal, çfarë po thot feja, Sepse nuk dojnë t'jenë reale atë, domo, sepse qato femna, dhe thot, qato femna që flasin, më në problemis, e konfirmojnë, edhe zëshëm, do më thonë, edhe heshtë razi, flerti, edhe aferat, i legjitimojnë atë, nuk i bëjnë as pak përne. Këtu, kur ti tonë me themelu dy familje, tre familje, ata bëhon zëshme, se shejtani si lërahat. Se normalisht qëllimi i martesës është shtimi. Edhe qëllimi i martesës është themelimi më shumë se një shtëpi. Dhe kjo është këshilla edhe për ata që kanë keq përdorur poligamin. Se nuk është qëllimi i problemit vetëm se shtëpia e jepshit. Por është shtimi i familjeve, shtimi i fëmijëve. E normalisht feministët edhe këtë nuk e dojnë. Nuk dojnë edhe më vë fëmijë, sa të dojnë me vazhdu me konë veç të reja, veç të bukura, edhe mësë marë përsi për përgjësi, mësë mu lodhë në rritjen e fëmijës, mësë mu lodhë në edukimin e fëmijës, e thjeshtë edhe veç me knash e jepshin e vetë, e normalisht me folë brosë shkolla dhe qmendurina që fatkesisht ata shpesh din me folë gjërat tila. Allah shpëlefis. Amin, amin.